Unë e them, mos marveshjet vinë përshkak se tash nuk ka këtu në përfaqësues BD-i, se të ndoshta nuk dëshiroj me i përmend. Po të shqiptarët është politika që e kemi deri tash, një politikë e vjetër, e cila është e dështume në gjitha dimensionet e veta, edhe kemi subjekte politike shqiptare që nuk kanë hipoteka me qeverisjen e kaluar. Thonë, ne tash kemi hipoteka, përshkak se kemi subjekte të reja, kemi qenë qeverisje. Nga ana tjetër kemi një subjekt i cili ka hipoteka, ka plot hipoteka, ka plot meta, ka plot mungese, ka plot dështime në skenën politike shqiptare në mënyrën se si ato kanë qeverisë për vitet e të. Edhe tash ato s'kanë çka i ofrojnë skenës politike, realisht nuk kanë çka i ofrojnë skenës politike.